Po afrohet sezona e dimrit e njerëzit po përgatiten për blerjen e druve për ngrohje, si një nga mënyra tradicionale dhe efektive për të mbajtur shtëpitë e tyre të ngrohta. Edhe pse disa kanë kaluar në përdorimin e klimave dhe ngrohjeve elektrike, drutë mbeten një zgjedhje e preferuar për shumë familje, veçanarisht në zonat ku përdorimi i tyre është më i zakonshëm dhe më ekonomik. Tregtari nga Prishtina Lavdim Alio tregon se ai dhe familja e tij merren me biznesin e druve prej 20 vitesh. Por se sa shkon një metër druj bungut dhe ahot, na tregon vetaj. Çmimi i druve sillet rreth 60 euro, varet prej druve. Kërkesat janë të mjaftueshme të mira. Ky druni bungu dallon çto? Apo kupton? Ky është bungu me çorrit. Bungu shkon më shtrejt, sillet domethënë 60 euro metra tina. Oj, sillet dikon 55-56 euro. Oj, është për flokë i mirë, domethënë për temperaturë që në ekstrem temperaturën, po nuk e mbon. E ky shembull e çon temperaturën, po e mbon temperaturën nivel. Nuk e lën me boronin e tina në ekstrem shumë e herë poshtë. Domethënë shkakton shkon tundes ka dole. Më shumë apo blen ona bungut. Po këto kërkesa është më shumë e bungut. Kërkesa ka më shumë bungut për shitje. Tojt ka po shumë më pak, varet pe klientëve. Tregtari Aliu thot se krahasuar me vitin e kaluar, ka pasur një rënje për blerjen e druve për shkak të rritjes së përdorimit të klimave dhe energjisë elektrike për ngrohje. Krahasim me vitin e kaluar ka rol pak domethënë shitja e tyne, për shkak që po ngrohen me klima edhe me rrymë më shumë. Ka rol shitja e druve pak më pak. Sa po ndikojnë çmimet e energjisë në kërkesë për dru si alternativë për ngrohje? Po çmimet po ndikojnë pak më pak, do të thonë ka koronia çmimev si vjet, shkoqe që klimat koronia çmimev shumë. Ai thekson se puna është mjaft e vështirë, pasi përfshin shkuarjen në mal për të prerë drut, një proces fizikisht i lodhshëm. E shtirëshme shumë, do me thonë se do me shku në mal, me bo premen, me bo këtë palimen, premen apet, dhe mi shtëria do të mi quë, do mi transportu të krej këtë do mi bo. Do me thonë gjithë shpi, po vendos klima, por ma paqët, lëshën klimën ato, ai nuk bëm shambull si druni. E ka shumë ma pak, klima ka ndiku në ekstrem shumë. Ky biznes neve në ka ndiku mu shumë, ekstrem shumë, për shkohë që je kena po hojnë shumë së këti biznis. Po të morë me ble drull ma shumë, ekstra ha ma lo ma mirë, është do me thonë kur vi me ble ma shumë, po edhe këtash nuk është kesh. Ko shqitje të mirë, si vetë me aftu shumë. Ndërsa i Zedin Krasniqi nga Prishtina, thotë se në vend të blerjes së druve për ngrohje, ai preferon të shpenzoj 200 euro për një klim, duke e ditur se kështu shmang krimin e pluhurit në shtëpe. Molin e kam se prej, edhe në kam me klim, sa e përket, asi sa i blejo i drut, kështu përjepi 100 euro, 200 euro për klim, edhe për di që i plohen së përbajt e shpia.